Pas më shumë se 2 viteve në paraburgim, të hënën filloi gjykimin ndaj shkrerëve të UÇK-s në dhomat e specializuara në Hagë. Por kjo mbajtje në paraburgim e Thaçit, Veselit, Krasniqit dhe Selimit nga njohësit e fushës po vlerësohet si e gjatë dhe e padrejt. Avokati Arber Jashari vlerëson se kjo vonesë është në kundërshtim me parimet ligjore. Në dritën edhe të dispozitave ndërkombëtare dhe të drejtave të njeriut, atëherë i bie që këtyre njerëzve i është stërzgjatur masa e paraburgimit, gjë që është në kundërshtim me parimet bazë të së drejtës penale. Në anën tjetër, hulumtuesi i lartë në Institutin e Kosovës për Drejtësi Gzim Shala thotë se kjo nuk është rasti vetëm kur ndaj katërshës të UÇK-s është bërë pa drejtësi. Përderisa sqaron se është i nevojshëm zëvendësimi i masës së paraburgimit. Publikimi i akt akuzës së pan konfirmuar ndaj zotrit Thoshi, që përkundër faktit që njëjtja ende nuk ishte konfirmuar nga gjyqtari procedurës paraprake, ajo ishte bërë publike dhe kjo ishte në kundërshtim të hapur me ligjin dhe rregullat e gjykatës speciale. Definitivisht se duhet të shurtohet mundësia që ndaj të pandehurve të zëvendësohet masa e paraburgimit në mënyrë që kësaj mase më mos t'i humb kuptimi i saj në atë mënyrë që të pandehurit të mohen në paraburgim gjatë gjithë kohës ose gjatë gjykimit. I shkrerët e UÇK-s ndodhen në qendrën e paraburgimit në Hagë prej nëntorit të vitit 2020.